Kryeministri i Shqipnisë, një nga legjendat e këtij vendi, Skënderbeu i III, duket se i takon sa është Spiropali përpara, na viziton për me afru dënima artificiale pa tjetër, sepse originale nuk kanë mundësi me pas. Për mytjen, kanë kalu gadi 20 ditë, këta ditë i thojmë në Shkodranë, që ne si njësi dhe njësi të tjera analoge, si Dajqi, Oblika, Oboti, Velipoja, janë të përmytun. Flasim për njësin administrative Bërdis, ku janë 350 hektar, janë të përmytuna. Dhe nuk kemi pa as edhe një nim nga shteti jonë, nga kjo shtet që thame që i paraprin një legend, dhe shifet sepse populli i këti vendit gjithë një është duke shku dhe të regresit, pra nuk ka mirëqenje, sepse mirëqenje, baza mirëqenjes është ekonomia, mas anën e janë shnetsia që dënë me shku me inauguru Covidin mas një vitit e sa. Shtetit i sjellin syta dhe të vinë të japin e mos shëtisin me makina në për horizont, po të ullet me kam tokë dhe të nashofin shpim shpi si që ka zakoni shqiptari. Edhe unë jam prej një banorve të Bërdicë, unë kam i varrez makinash në Bërdicë. Makinat e mija komplet të varreza nuj. Me detyrimet e shtetit tani e paguj një për një. Shteti mu, a duhet me mdëm shpërblimu për ta varrez makinash që kam unë? Janë milion e lek shpër tokë. Të vëshuje gjona, më kanë arë për 6 mujtë 8 milion lek, i dënë shteti, jo kom pagu. Të vëshuje, jo kom pagu të në siguracionit, të në zionet. Shteti pëse së në përgjizit mu.